Vad fan är det? Vad fan är det? Ej, Kalamaja! Unë duhet të kërkoj të falë një personi që duha vërtet shumë. Kujtë kuj, në bonë? Gjyshës time. E në bonë, e në bonë, e në bonë, gjyshës time. Gjyshe më falë, të lutë më falë. Sot me që semër të temë këto fjalë. Se kam gabuar, kur së të qoja. E për qëra të kota, të kundërshtora. Mbaj mund kur doja të ndisht një mirëbirën. Të shkonin pas ti, të në shurat ja mërën. Mbaj mund shumë mirë dhe atëherë kur doja. Qithë vjet e natë, të ti në mëroja. Kësullat e gjyshës në kur si arrojnë. Dhe fjalët e saj, qithë mund në gjyshoj. Gjyshe më falë që atë dite në shpi. Prisha bluzën e leshe që punoj e ti. Më falë dhe atë deri kur nuk të dëgjoja. I zërin e radios dhe qiell e qoja. E për gjithë gabimet që kanë bërë më parë, sot po të them, gjyshe më falë. Unë të bëftë kur banë gjyshja ty. Gjyshe. O, për lumë në nëzë. Gjyshe. Të falur, të kërkoj. Zemë. Gjyshe. Mose herën. Gjyshe. Drita e vogële në nëzë. Këndoj veç për ty, o gjyshja ime, e di mirë dhe se haroj të shkaktova shumë trazime, këndën time ta kushtoj e të falur dhe kërkoj. O shumë falje dhe gabime, me pa gjumë falë, më falë që së pësash, falem diri që në shkollit një të dyja bashk. E ditë të në parë, kur dhura në klasë, ti rjetë e dritare, a gjithë ore qasë. Gjyshe më falë që një ditë pas ditët, të kloza në shpitë dhe vakën në karigës. E falem ndere që kusisha në shpitë, ju jepje grurë, plumbave të mi. Gjyshe më falë që kusaja buk, atëherë ti mundi që nga mbrapa me lukë. E ne vini vërdalë, në shpitë në shkallë, e me këmish natë një ditë më ndoqë në më halë. Gjyshe më falë që lullet e vazës, të pusat sdo ditë për vajzat e lagjës, dhe prap më falë se desha rova, në ato vajzat në fundu alnova. Unë të bëftë kur banë gjyshja ty. Gjyshe. Drita e vogël në në stëmë. Gjyshe. Të falur, të kërkoj. Gjyshe. Mose herën. Planeti kriminalzave. Dua të rri këtu edhe pasi të mbarosh faqja. Edhe unë, kur të ikin në shtëpi, do të më shihet asnjë telenovel tjetër, sepse asgjë nuk është më e bukur se Planeti kriminalzave. Do shkruaj një libër për të gjitha këto gjëra. Sa bukur. Por do të më kërkojnë dhe prova shkencore. When you go at night. Po, ta përkthej më thua në vet. Unë dua të them përsëri këtu. Edhe kur të jemi rritur. Na sjell babi. O, tani e din vetë rrugën për këtu. Ska nevojë më për babin. Ky mund të ishte një skenar filmi Oscar. Një skenar me 50.000 fjalë. 50.000. I cili mund fillonte kështu. Si, si, si. Ata nuk ishin fëmijë të çuditshëm. Dy pika. Ata ishin fëmijë. Fëmijë. Sa fëmijë është? Zërë. Miku, sorry! Edhe mua, sorry! Edhe mua! Sorry! Sorry!
Roy.
klip mjaltësave, kur çdo ëndër mund të bëhet realitet. Ti nuk je një fëmijë i çuditshëm. Ti je një fëmijë i zakonshëm, që për 65 minuta jetove çaste të jashtëzakonshme. Sekreti është që të mbash gjithmonë brenda teje një klip mjaltës. Filloj që sonte.